ndodh në fakt, çfarë është ndarja, edhe si përjetohet emocionalisht nga individi në përgjithësi, edhe pse besoj që rasti si një rastit. Përjetimet e ndarjes gjithmonë janë shumë të ndryshme, çdo individ i përjeton në mënyrat e veta, megjithatë vlen të theksohet që është shumë e rëndësishme në tilla raste të kuptohet a njëherë arsyet e ndarjes, mënyra e ndarjes, sepse shpeshherë ndarjet ndodhin ndoshta pa një motiv dhe individi mbetet gjithmonë i pasqaruar ose i mbetet si një lloj biznesi i pambyllur, themi ne në gjuhën tonë, i cili lë pasoja. Dhe gjithashtu dhe marrëdhënia më pas me vetë individi ka ndaj vetes, mënyrën se si e shikon veten dhe veçanërisht të ardhmen. Pra në thelb ndarja shkakton shumë etapa në të cilat individi e sheh veten dhe përballet me vetmirë. Se një nga gjërat, le të themi kryesore ose një pjesa më e madhe e njerëzve kanë frikë është ajo e vetmisë. Dhe gjithmonë humbja sjell një lloj çeqilibrimi të gjithë marrëdhënieve, të qoftë personale, por qoftë ato sociale, sepse shpeshherë ndodh që partnerët apo bashkëshortët mbas ndarjes kanë krijuar, le të themi, një sistem social të përbashkët, ashtu sikurse ndikon edhe në rutinën e vetë individit. Pra individi duhet të realisht të ridimensionoj jetën e vet. Rikuptosh jetën nga e para dhe patjetër që është një proces i gjatë. Megjithatë, mua kjo nismë në Filipina më duket shumë interesante në fakt, sepse ashtu sikurse edhe në Shqipëri jepen 5 ditë leje kur humb një afër apo një familjar. Edhe në tilla raste, sigurisht që individi që ka një humbje kaq të madhe, pra largimi nga jeta, ato 5 ditë pushimi që njihen nga ana ligjore këtu në Shqipëri, nuk i mjaftojnë për të procesuar humbjen e madhe që ka pasur, por ama i janë një lloj ndihmese, pikërisht që ai individ që pson një lloj humbje të tillë, ka nevojë minimalisht për pak ditë kohë për t'u marr pak me dhimbjen e vet. Jo që dhimbja shuhet pas 5 ditë, sepse procesi i humbjes është një proces që varet shumë nga individi, siç e thash, por që mund të kërkojë edhe muaj, ka individ që kërkojnë edhe vite. Edhe vite. Por është ras pas rasti, sepse kjo ndodh kryesisht tek ata individ të cilët krijojnë një lloj varësie nga partneri apo nga bashkëshorti dhe realisht e kanë akoma edhe më të vështirë përshtatje dhe pranimin e një realiteti në cilat ato janë vetëm pa partnerin. Edhe unë mendoj që është pozitive, do të thonë ndihmon, ka nevojë njeriu në ato situata, nevojë për një shkëputje të tillë. Vetëm se për shkakun kam një pyetje. Kur janë ato 5 ditët që ti përcaktosh ti? Kur është fillimi? Se ti shenjat e ndarjes filloni kupton herët. Pikërisht kjo është ajo që po kur fillon? Apo kur bëhet edhe formalisht le të themi ndarja, pra që nga momenti i fundit që dy njerëz takohen, edhe ato quajmë ndarje përfundimtare, apo jo? Ndarja përfundimtare varet në çfarë konteksti e kanë hedhur, le të themi, për në Filipine, por sigurisht procesi i ndarjes, nëse bëhet fjalë për një vendim të mirë menduar, apo në më saktë për një marrëdhënie e cila është toksike ose ka pasur problematika ndër vite, sigurisht që procesi i ndarjes vjen shumë gradualisht dhe në momentin që individi e kristalizon vendimin e qartë për të ndarë, sigurisht që ndihet më i vendosur dhe në hapat e tij që do ai do hedhi është shumë i qartë. Në rastet më pas, kur ka ndarje që janë të papritura, që janë pjesa më e madhe për shumë kur një individ vjet në dijenit të një trastie, që mund të jenë shpesher dhe vendimarje në impulsivitet e sipër, apo keq kuptime të ndryshme, sigurisht që ndarja vjen në mënyrë të menjëhershme dhe sigurisht në të tilla raste, procesi është edhe më i dhimbshëm. Mbase duhet parë edhe në kontekstin kulturor edhe gjeografik, sepse nëse flasim për vendin tonë, sidomos në qytetet të mëdha, tashmë divorcet e ndarja nuk është më tabu, por mos harojmë që në zona rurale apo në vende të caktuara mund të kemi persona që kanë edhe stigma akoma dhe nuk e tregojnë madje si proces ndarjen apo divorcin. Kështu që duhet parë edhe në kontekstin e shteteve dhe si i ri ky ligj, si të thuash, mentalitetit ton apo mentalitetit dhe të një kulture tjetër. Në Shqipëri, megjithatë, si mendon? Unë mendoj që kohët kanë ndryshuar dhe unë mendoj që kohët kanë ndryshuar dhe ne në kolektivet që punojmë, jemi të pranishëm që kemi persona të divorcuar dhe sidomos kur janë gra edhe me fëmijë, ato kanë mbështetjen e kolektivit. Dhe patjetër që gjithmonë ka nevojë dhe mund ta kem, po mendoj që madje në këtë periudhë ka nevojë tri vete më shumë se kurrë. Dhe kjo mbase them unë për sa i takon edhe mentalitetit të vendit ton, mbase nuk e di se kuptohet tamam apo jo. Se neve këtë të ndonjurën vetëm, base nuk e kemi shumë të ndarë me thikë, mu ta thotë edhe psikologja, nuk e kemi shumë të qartë kufit. Ne kujtojmë se e ndimojmë
tjetrin duke i ndënjur afër edhe duke i folur. Dhe kjo është çështje mentaliteti edhe vendesh. Nëse do të vesh në një vend skandinav apo në Gjermani, nuk diskutoj që mund ta pyesësh për detaje, divorce, kurse këtu tek ne akoma edhe mos u mërzit me këto fjalit edhe vazhdoj me pyesim. Por, ajo që është më rëndësishme dhe e theksove është që patjetër individi ka nevojë ta procesojë me veten e vet këtë ndarje, sepse në përgjithësi ndarjet përjetohen dhe si zhgënjime. Madje, për fat keq vazhdon akoma jetë gjatësia e martesës, matet edhe me suksesin e saj. Ajo derisa vdekja të nëndaj, mund të ketë njerëz të shumë në botë që jetojnë në marrëdhënie njerane dhe nuk ndahen. Në situata të tilla është më mirë një divorc mbase për të gjithë, por çdo rast më vete, thot psikologja dhe se cili analizon pastaj është momenti apo jo.